Të bëhet kujdes, të rruga e Elbasanit të lëviz një penzë i zi me persona të armatosur. Kujdes, shërbime, kujdes, shqiponja, shigjetat, për ndalimin e këtij mjeti. Nga salla operative, të gjitha shërbimet morën një njoftim ku një mjet ngjyrë zezë dyshohet që lëvizte një person i armatosur. Gjatë patrullimit në rrugën e Elbasanit konstatojmë këtë mjet, i bëjmë shenjë ndalimit. Mjeti gjatë shenjë ndalimit nuk ndaloi dhe vazhdoi lëvizjen. Si gjitha gjashtë konstatojmë deri mjeti po e do që ndalimin. Njoftuam Eklipsin që mjeti u konstatua në rrugën e Elbasanit dhe po i vijemi në ndjekje nga mrapa, po i bëjmë shenjë ndalimi. Njoftuam dhe shërbimet e tjera. Gjatë ndjekjes së mjetit i bëjmë shenjë ndalimi dhe i japim krahun në rrugën e Elbasanit. Mos lëviz. Kontroll mjetit. Neutralizojmë personin dhe gjatë kontrollit të mjetit i konstatojmë armëzjarje në brendësi të mjetit. Arm! Eklipsi shigjeta 6. Bëm ndalimin e mjetit dhe konstatuam armëzjarri. Dëgjove Eklipsi? Menjëherë bëjmë shoqërimin e personit bashkë me mjetin në ambientet e komisariatit nr. 1 për veprimet mëtejshme.
Gjatë patrullimit në sektor, së bashku me Higjetën numër 7 në rrugën e Tapinave, u ndalua për verifikim dhe kontroll një mjet tip Volkswagen ngjyrë kuqe me 2 persona. Drejtuesi i automjetit, nga intervistimi dhe veprimet e tjera policore, filloi të shfaqte shenja nervozizmi, të bënte lëvizje të dyshimta në dukje jo normale. Në këtë pushte, ju ushtrua kontroll fizik, nga ku, në xhepin e pantallonave, ju konstatua një sasi lëndë dyshuar kanabis sativa. Che modelli sto andando? Gjithashtu, pasagerit, nga kontrolli fizik, konstatua një tjetër sasi lëndë e dyshuar kanabis sativa. Të dy personat, së bashku me automjetin, u shoqëruan për veprime të mëtejshme pranë Drejtorisë Vendore të Policisë Tiranë. Po të pyes edhe një herë, keni send tjetër kundërligjshëm para se të vazhdojmë kontrollin e mësishëm? Jo, asgjë s'ka. Në ambientet e Drejtorisë Vendore të Policisë Tiranë, drejtuesit të automjetit ju ushtrua një kontroll më i detajuar, nga ku ju gjetën 9 qese me lëndë të dyshuar kokainë.
në mbështetje të seksionit të narkotikeve, drejtuesi të mjetit, shtetasit të cilit ju gjet lënda narkotike, në kushtet e flagrancës ju ushtrua kontrolli i banesës. Gjatë kontrollit të banesës, në dhomën e tij të gjumit, ju konstatua një sasi municioni. Dyzet fishe të lloj pistolet. Të gjitha sendet e konstatuara të paligjshme gjatë kontrolleve të ushtruara u morën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale nga oficeri i policisë gjyqësore i narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Tiranë.